Drejtuesi të shërbimit Defender Europe 21 zhvilluan sot në portin detar të Durrësit ceremoninë e ditës së vizitorëve të shquar. Komandanti Suprem i NATO-s për Evropën, njëkohësisht dhe komandanti i Komandës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Evropë, General Todd Walters, tha para autoriteteve më të larta shtetërore të Shqipërisë se ky vend antar dinjitoz i Aleancës ka shpërndarë dhe shpërndar në rajon dhe në kontinent vetëm paqe dhe siguri. A i shtoj se NATO nuk do të lejoj që pandemia COVID të shndërojt në qështje të sigurisë nda e stërvitja po e sfidon pandemin. Defender Europe 21 spans over 30,000 soldiers, sailors, airmen and marines from numerous NATO allies and nations, well over 25 countries. Stërvitja Defender Europe 21 angazhon mbi 30,000 trupa ushtarake të gjitha llojeve nga mbi 25 shtete anëtare të NATO-s. Qëllimi është të koordinojmë veprimet në shërbim të sigurisë dhe mbrojtjes së përbashkët. Ne sot jemi më të sigurt se kur më parë sepse bashkë jemi më të fortë, tha Gjenerali Walters. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta tha se stërvitja është një mundësi e shkëlqyer për të provuar aftësitë profesionale në drejtimin e NATO-s, e cila është garantia më e madhe e paqes sot në botë dhe ka mbështetjen maksimale nga populli shqiptar. Çdo ushtrim është një test i ndërveprueshmërisë, por është mbi gjitha një oportunitet për të forcuar besimin dhe partneritetin ton strategjik. Ky është gjithashtu një rast i shkëlqyer për të njohur më mirë mjedisin rajonal dhe në këtë kontekst është shtetë e rëndësishme që Shqipëria të arrijë atë nivel besueshmërie që kërkon dhe pozicioni dhe roli i saj strategjik. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, tha se kjo është një ngjarje historike për rajonin dhe për angazhimin e Shqipërisë në NATO. We know your bravery and we're honored to call you our ally. Ne e njohim trimërin tuaj dhe jemi të nderuar të quajmë alatët tanë, drejtua ambasadorja Kim forcave shqiptare. Roli i Shqipërisë në NATO, tha ajo, është sot më i rëndësishëm se kur. Ajo mikpriti më tepër pjesë të kësaj stërvitje se vendet e tjera në rajon dhe qëndron krah për krah me NATO me trupat e saj në një numër konfliktesh në botë. Kryeministri Edi Rama tha se Shqipëria dëshiron të jetë gjithmonë më e denjë dhe gjithmonë më e vlefshme brenda aleancës së vlerave më të larta të demokracisë. Kjo stërvitje sipas tij është një tjetër provë e rëndësishme për ngjitjen në pikën më të lartë të marrëdhënieve të Shqipërisë me NATO-n dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Suksese në këtë stërvitje unikale për gjithë historinë e marrëdhënieve tona, që shpresoj se do të pasohet nga të tjera për t'i dhënë gjithë rajonit një mesazh shumë të qartë, por edhe për tërë rajonit, kujdo që ka nevojë për përgjigje të drejtë për drejta lidhur me qëndrimin tonë të vendosur brenda kësaj aleance në krah të Shteteve të Bashkuara dhe së bashku me të gjitha vendet e tjera që kanë vendosur që për lirinë dhe për demokracinë të paguajnë. NATO ka nisur në Shqipëri stërvitjen ushtarake Defender 21 me mira trupa nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e tjera anëtare. Sipas përfaqësuesve të ushtrisë amerikane, kjo është stërvitja më e madhe në Ballkanin Perëndimor qysh nga lufta e dytë botërore. Në të marrin pjesë mbi 30,000 trupa nga 25 shtete, ku Shqipëria është pjesëtare dhe një qendër mikpritëse e saj. Krahas përdorimit të 6 bazave detare, toksore dhe ajrore, Shqipëria, anëtare NATO-s që nga viti 2009 do të angazhojë 1,000 trupa vetat në to. Shqipëria vlerësohet nga NATO si një nga aleatet e vendosura dhe një partnere e vlerësuar e sigurisë në nivel rajonal dhe global. Krahas Shqipërisë në stërvitje marrin pjesë edhe vendet të tjera të Ballkanit Perëndimor anëtar të NATO-s si Kroacia, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi. Për Zërin e Amerikës, Ilir Anagolli, Tiranë.